Thonë që po të shkelësh është fat. Po të ishte kështu, unë dhe gjithë populli ynë do ishim më fatlupët botë. Do kishim miliona euro në bankë, do bënim gjithë shka që donim. Po ne thjesht e shkelim, bëjmë këpucët pis, edhe kaq. Fati nuk e shohim gjikundi. Tani, dashuria për kafshët është shumë e rëndësishme. Dhe interesi për përkujdesjen e tyre është rritur shumë, sidomos kohët e fundit. Dhe për këtë më vjen mirë. Më vjen mirë deri në pikën kur dëgjoj kushërinë time, që i thotë qenit vet, vdekt mami për ty. O sa i bukur je ti, o i bukur i im ti. Dhe ndërkohë kur e thret djali, çka ke erdhë drejt, çka ke fëmijë shpif, çka ke? Sepse si me çdo dashuri tjetër, edhe me dashurinë për kafshët ne e teprojmë. E keni vënë re, dalim në rrugë, shohim vetëm jashtëqitje qensh. Kudo më në rrugë, në trotuare, nga lana i herë, sidomos. nga dom. Dhe bukra është që unë sot mëngjes e shkela një të freskët. Po ishte kështu, sa po dal nga furra. Sa i thash, o zonjë, pa kujdes, mi zonjë, i thash, kujdes, mi zonjë, mbajnë qika të qeni, i thash, i kam dhe atletet e bardha. E të mi e të kësyër. Ore, tha, po unë prandaj e nëzirë, tha, që ta bëj. Po mirë, i thash, unë, dakord, ta bëj, i thash, po ti mblidhe me një copë letër i dhe në kosh. E të mi e të kësyër. Me ullërima, me të bërtit me këshu me gishta në vesh. Ore, nuk po dhja, nuk po ndaja do të kush ishte kafsha. S'po dhja kush lehte më shumë, qeni apo zonja me qenë. Jo për gjithë, po, ndjekin shembul këto jashtë. Po, këto që njërzit jashtë, mbajnë qenin, mbledhin dhe gjithë shka që bën qeni. I vënda atë gojzën këtu. Po, më rëthe, nuk e shikondi që e ka gojzën qeni im? Jo, e shofi, thashon, po, kam përshtypjen se ke nevoj për dy, i thash. Si për dy, thë, a i qeni im është si drita, thash, është fare agresiv. Jo, i thash, një për qeni, një për vete, i thash. Ti kapshon më shumë, i thash. E të ketë filluar ajo më ullërima, prap. Edhe më nxorën dhe këto portalet, këto faqet e Instagrami që të diskreditojnë, me titull janë dyrësira që uren kafshët. Dhe një lumë sharjesh e mallkimesh aty në komente, që realisht, ajo që shkela mu duk lule, në krahasim me gjithë mlefin që pash në komente. Pasta janë dhe këta tipat që postojnë. Ishte një tip me qenin e vetë, buzë më buzë këtu, edhe kishte shpërnda një post në Instagram dhe thoshte, i bukur pitbull, i tha. Edhe unë i shkruaj, po vla, i bukur, po qeni qa ratë se ka? Ju fola pak për rrugët, trotuaret, lanën, po ashtu, por leta themi këtë që vendin e parë e mban parku i liçenit të Tiranës. Është bërë parku i liçenit si zonë minuar. Nuk di ku të shkelësh. Ishte një zonjë me një qenë, po e kishte qenë sa një lopë. Po e bënde këj shkreti. Mirë kishte po e bënde, po zonja këte nga mrapa që thoshte, bëje, mamë. Bëje. Shtrëgohu që, shtrëgohu. Atë lumt ajo, o sa më kënaqje, more. E kisha dhe me merak, tha. Po i thash, o zonjë, po qa meraku, thash, me atë që bërja i, thash, zgjeroj 5 cm vrimën e o zonjë, thash, që merak të kesh për ato, thash. Dhe në moment që i ka shof nga krahu tjetër, ishte një zonjë moshuar dhe i kishte zënë gjumin e një stol. Dhe një qenë, aty një qenë tjetër që i afrohet shua vash. Po çfarë bën? O zotri, thashë, po baje mor qenin, thashë, shiko çfarë po bën, se gjuna zonja, thashë, është në gjumë. Ça them o thaj? Ja se erdha, tha. Erdha ja 1 minutë. Vet po e bënte një pemë. Miq, të dashur miq, ti duam kafshët. Dhe i duam kafshët, sigurisht. Po thjesht përmbauni, mor. Thjesht përmbauni.